Rusia konsideron gabim të madh vendimin e autoriteteve të Maqedonisë së Veriut për dhurimin e tankave të 72 në Ukrainë, deklaroi zëdhënësja e Ministrisë së Punëve të Jashtme ruse, Maria Zaharova. MPV-ja ruse vlerëson se edhe pse është pajisje vjetruar, me donacionin është dhënë mbështetje për vazhdimin e aktiviteteve kriminale të regjimit në Kiev. Për kundër faktit se sipas autoriteteve të Maqedonisë së Veriut bëhet fjalë për një donacion të pandashëm të pajisjeve të vjetruara, fakti mbeti se shkupi Besnik i NATO-s është i përfshirë në dërgimin e armëve në Ukrainë, duke kontribuar kështu në vazhdimin e aktivitetit kriminal të regjimit në Kiev kundër popullsisë civile në Donbas. Njerëzit që shpallin demokracinë, lirinë dhe të drejtat e njeriut duhet ta dinë këtë. Ministria e Punëve të Jashtme ruse vlerëson se ky veprim i Maqedonisë së Veriut çon në përkesim të mëtejshëm të situatës dhe se është një gabim i madh i qeverisë së Shkupit. E gjithë kjo na çon në përkesim të mëtejshëm të situatës. Ne besojmë se ky është një gabim i madh i udhëheqjes së Maqedonisë së Veriut. Më 29 korik, Maqedonia e Veriut i dhuroi Ukrainës dy tanke, të cilat sipas armatës dhe Ministrisë së Mbrojtjes janë tankin të gjeneratës së tretë dhe duke marrë parasysh zhvillimin e teknologjisë, ato konsideron jo konkurruese dhe jo kompatibile. Më herët, Maqedonia e Veriut i ka dhuruar Ukrainës pajisje mjekësore dhe ndihmë tjera për popullatën civile. Maqedonia e Veriut që në ditën e parë të agresionit rus i ka dhënë mbështetje qeverisë në Kiev, duke respektuar sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës, ndërsa ka mbështetur të gjitha vendimet për sanksione ndaj Rusisë.